Zhduket pa lëngjum dhe bjali biznesmeni turk që jeton të në Shqipri. A i nuk është këthyre në shtëpinë e ti që prej së premtes. Familje e shqetsuar ka hedhur fillimisht dyshimet se burri është rëmbyer, por në polici nuk është hapu një çështje zyrtare, pasi po familja është rrequr dhe nuk ka kryer denoncimin zyrtar. Dhe bjali, martuar me një grua shqiptare, drejton një biznes të ndërtimi të fushave të mini futbolit. Mbrëmjen e së premte, si pas bashorte së ti shqiptare, i ka telefonuar duke shpjeguar se po largohi me disa persona me të cilët duhet të sqaron të një çështje biznesi. Familja dyshon për një pengmarje me qëllim gjobëvëndje, por nuk përjashtohet mundësia që Ali të mbahet peng nga persona për shkak të një pazari të pambyllur të ti dhe të kunatit shqiptar, i cili aktualisht bëhet e ditur se ndodhet jashtë vendit. Familja e biznesmenit ka refuzuar të sqaroj më pas mbi këtë fakt, por dhe policia deklaron se nuk ka filluar zyrtarisht kërkimet për këtë person dhe rrethanat e zhdukjes së tij.